mund të them diçka dhe pastaj thuaj që përballja është kjo. Në zgjedhjet e fundit në Shqipëri, në zgjedhjet e fundit që ishin zgjedhjet e 14 maj, brenda opozitës kishin dy forca kryesore politike. Koalicioni Bashk Fitojnë, i cili mori 500.000 vota, dhe Partia Demokratike Zyrtare, i cili mori 105.000 vota apo 106.000 vota. Kemi thënë me qindra herë të shkruar. Jam bashkuar këto dy subjekte politike. Ka marrë 36.000 vota tani prokuretar. Tani çile do hymne. Do me thënë 507 me kryetar, 105 e merr për Këshill Bashkiake. Dakor, nëse jeni bashkuar në rregull. Nuk do ta bëjmë tani. Do ta bëjmë pra, sepse ose jeni bashkuar shumë mirë në rregull. Po jo, do të jap edhe argumenta që mund ta thuash në studi të tjera, sepse ju përçoni, ju jeni në media, ju përçoni. Ju duhet të jeni përçoni vërtetë të KQZ-s. Si ja, po fakte të gjinin KQZ-ja dhe shifrat zyrtare që ju po fakte të KQZ-s, sepse o mban një standard që referohet. Jo, për këtë merr Këshillin Bashkiak, po çka gjeneva? Po merr kryetarët. Tani, ka marrë 37.000, ka dalë më pak se 10%. Ku gjente 37.000 ishën ti? Tani bëj sa ka marrë ti pa do 10 kandidat që vuri Basha. Bëj një çik. Po pa te kush mori ka marrë partia, më zon. Jemi bashku edhe si grup parlamentar, edhe si front politik, se unë i referoj si edhe si subjekte, edhe si subjekte. Tash ti, unë kam mendim pak ndryshe. Ai ke parë që bërë një takim i tërë me 10 parti politik apo nuk quhen këto? Po se erdhi Basha nuk quhet bashkim. Po Basha është opozit. Po thash për PD. Basha, jo më jo, s'është ashtu më. Basha Ilaza e quajnë bashkim o subjekt kanë ardhur. Edhe një herë. Jo, po, o subjekte o parti. Tani. Po si o subjekte o parti, po njëjta gjë. Jo, po s'është pra njëjta gjë. Subjekte politike, po them.